Përshëndetje të dashur nxënës. Mirëse erdhët në orën e sotme të Gjeografisë 11 me temën Tiparet e zhvillimit ekonomik të rajonit Perëndimor dhe ecuria e këtij zhvillimi në periudha të ndryshme. Çështjet do trajtojmë së bashku sot janë: kushtet natyrore që ndikojnë në zhvillimin ekonomik të rajonit, kushtet shoqërore që ndikojnë në zhvillimin ekonomik të rajonit Perëndimor, ecuria e zhvillimeve ekonomike në rajonin Perëndimor, tiparet e shpërndarjes gjeografike të zhvillimit ekonomik të rajonit, si dhe mundësit për një zhvillim më të mirë për rajonin Perëndimor. Kushtet natyrore që kanë ndikuar në zhvillimin ekonomik të rajonit. Rajoni Perëndimor cilësohet si rajoni më i zhvilluar ekonomikisht në krahasim me rajonet e tjera. Ndër kushtet natyrore që kanë ndikuar në të zhvillim ekonomik janë: pozita e favorshme gjeografike, pozicioni kyç në kryqëzimin e rrugëve që e lidhin jo vetëm me rajonet e tjera të vendit, por edhe me shtetet e tjera. Nën toka e rajonit përmban pasuri të shumta të lëndëve të djegshme, naftë, gaz natyror, qymyr, si dhe materiale ndërtimi, të tilla si rër, argjil, gërqere e të tjera. Mbi zotëron relievi fushor dhe tokat janë pjellore. Relievi kodrinor është përgjithsisht i përshtatshëm për zhvillimin e bujqësisë, ndërsa relievet malore të kufizuara janë për rajonin, por kanë rëndësi pyjore dhe ujore. Klima është e përshtatshme, një klim e tipit mezetar. Dalja e gjerë në det mundëson zhvillimin e turizmit me plazhet ranore. Pasuritë të tjera ujore si lumenj, liqenet, ujet ndoksore të tjerë favorizojnë zhvillimin ekonomik të rajonit. Kushtet shoqërore që kanë ndikuar në zhvillimin ekonomik të rajonit Perëndimor. Potenciali njerëzor ka patur një ndikim të madh në zhvillimin e gjithanshëm social-ekonomik të rajonit. Rreth 2/3 e popullsisë të gjithë vendit është përqendruar në këtë rajon. Po kështu, kjo popullsi është e disponueshme në sasi dhe cilësi për tregun dhe e punës në rajon. Po kështu, popullsia përbën potencial të madh të konsumit dhe qarkullimit të tregtisë, mallrave dhe sektorit të shërbimeve. Ecuria e zhvillimeve ekonomike në rajonin Perëndimor. Në zhvillimin ekonomik të rajonit Perëndimor, deri më sot dallohen këto periudha. Deri në vitin 1945, rajoni ishte shumë pak i zhvilluar, sepse pjesën më të madhe të rajonin e zinin kënetat. Prodhimet bujqësore ishin të pakta. Ekonomia bujqësore përqendroi kryesisht tek blegtoria. Ndërkohë, nga vitet 1945-1990, në zhvillimin ekonomik të rajonit mbizotëronte industria, kryesisht në Tiranë, Elbasan, Fier e të tjerë, duke e kthyer në një qendër të rëndësishme industriale. Mbizotëronte industria e rëndë, industria mekanike dhe kimike. Industria e lehtë luante një rol të rëndësishëm. Prodhimet bujqësore ishin drithrat, vreshtat, frutat, perimet e të tjera. I zhvilluar ishte dhe transporti për rajonin. Në fillim të viteve 90, ndryshoi gjithë veprimtaria prodhuese e rajonit. Tiparet e shpërndarjes gjeografike të zhvillimit ekonomik. Deri në vitin 1945, në rajonin Perëndimor mbizotëronte vetëm veprimtaria bujqësore dhe blegtorale, kryesisht në zonat kondrinore dhe luginat e rajonit. Industria ishte përqendruar vetëm në disa punishte të përpunimit e prodhimit të bujqësore dhe blegtorale në qytetet kryesore të vendit. Po kështu, industria e rëndë, që bazohet nxirja e naftës në Kuçov dhe bitumit në zonën e Florës në Selenicë. Në vitet 1945-1990, rajoni mori tiparet e një rajoni industrial o bujqësor, me qendra kryesore Tiranë, Durrës, Fier, Elbasan e të tjerë. Ekonomia bujqësore u zhvillua në Mësuese, fushën e Shkodrës, Lezhës, Elbasanit, Florës. Pas vitit 1990, peshën kryesore në përqendrimin ekonomik e mbajtën zonat Tiranë, Durrës, gjithashtu zonat bregdetare të rajonit Perëndimor. Mundësi për një zhvillim më të mirë. Zhvillimi shpejt i rajonit pas vitit 1990 është shoqëruar me probleme të shumta të shfrytëzimit të burimeve dhe rregullimit të territorit. E rëndësishme është mirë administrimi i të gjitha potencialeve. Po kështu, investimet vendase apo të huaja duhet të jenë të efektshme, të qëndrueshme dhe në përputhje me rregullat e organizimit të hapësirës. Zhvillimi të bazohet në projekte dhe strategji të qarta zhvillimi. Faleminderit për vëmendjen.
Shihemi orët tjetër.